dhe nga ana tjetër mendojmë që gjithë secili nga ne është shumë i fuqishëm për të dalë mbete. Historia ka provuar që kjo nuk mund zhvillohet kështu. Ndoshta të gjithë procesat zgjedhore kanë provuar që don kur opozita shkon në darë edhe për shkak të sistemit zgjedhor, edhe për shkak të mënyrës si bëhet politika në Shqipëri, për shkak të korrupsionit, të krimit të organizuar, influencës së krimit, të kontrollit të procesit për grupeve kriminale, ve intimidim botuesi, blerje vote të tjera, një opozitë për çfarë padyshim që krijon kosto jashtëzakonisht të mëdha. Dhe ne kemi diskutuar, zoti Mendiu, është diskutuar shumë për çfarë opozitës, kostot tashmë janë të prekshme, janë fakte. Megjithatë, është një ide e hedhur apo ka një vullnet, lexon një dëshirë për bashkim, i ke testuar palët apo ke një plan për të nisur bisedime me Partinë Demokratike që mendoj se është edhe ajo forca e cila i bën ti lëviz gjërat. E para kjo dhe dyta, kur thoni pretendent për kryeministër se e keni thënë disa herë dhe në media të tjera, çfarë po ndodh? Ka një ambicie të elementëve caktuar për të bërë kryeministër në Partinë Demokratike dhe ju ironizoni këtë fakt? Jo, nuk ironizoj askën. Por përpiqem të jem racional dhe po filloj nga kjo e fundit që thatë ju. Shpresoj që do të thonë kemi po prodhojmë shumë kryeministra nga opozita. Ka dyshim që dëshira për të plotësuar ëndrat është gjë e madhe. Por unë mendoj që ëndra që duhet plotësoj lidhshi politike e opozitës është ëndra e shqiptarëve për të pasur një shtet funksional, më tepër sa thjesht ambicet personale që në një shkojnë një lloj egoizmi që vetëm ndan edhe për çan. Dhe besoj kjo është evidente. Nga ana tjetër, ku i referoheni me këtë rast? Mund të kemi një përgjigje? Kujto. E di si është e thjesht, Anjela, dhe në kryeministri zhjeni protagonistëve të rinjë në Partinë Demokratike apo atyre të vjetër, vetëm kaq. Okej, okay, protagonistëve të rinjë që mohojnë çdo histori dhe protagonistët të vjetër që mohojnë çdo lloj mundësie të re. Do në qofse do ta perifrazoj kështu. Por ajo që është e thjesht, një republik parlamentare, kryeministri zhjetet nga parlamenti. Ka dy rrugë për të arritur kryeministrin nga parlamenti, ose të krijosh një qeveri si hije dhe të japësh autoritetin dikujt që është lideri për qeverisur nesër, dhe kjo është një praktik jashtëzakonisht e njohur dhe e vlefshme, ose ti pret se kush del më fituesi nga partitë politike përbërëse me gjendja më bërë shumë në opozitë, dhe ai pastaj kërkon që të marrin mbështetjen gjithë faktorët e tjerë politikë opozitare. Unë mendoj që duhet gjetur diçka ndryshe për gjykimin tim. Ne prandaj po vite pjesa e parë pyetjes tuaj. Ne kemi nisur tashmë idenë e krijimit të një federate opozitare. Ideja e federatës opozitare, e cila po shtrihet në përqarqe, ishte për t'i dhënë autoritet bashkëpunimi jo vetëm thjesht liderëve politik, por dhe të rinjve dhe të rejave që duhet i bashkohen në çdo skaj të Shqipërisë kësaj iniciative, biles edhe te Shqipërisë. Ideja ishte për t'i vendosur liderët e mëdhenj në tryezë horizontale, të cilët ulet dhe kontribuojnë për të formzuar një koalicion politik që brendohet si koalicion. Pastaj ka një mesazh koalicioni, ka një program, arrin të kuptoj që nuk është vetëm çka duan ata, po çka duan shqiptarët element thelbësor, dhe nxjerrin përpara në kartë të rinjë të reja figura me cilësi të cilët konkurrojnë për parlamentin dhe për qeverinë. Dhe unë besoj në qoftë se ne konsiderojmë siç duhet problemet që kemi me sistemin zgjedhor, duhet patjetër të shikojmë jo se si krijojmë një parti për të marrë dy deputet, duke pretenduar që jemi liderët më të mëdhenj në botë, por duke menduar se si këto 2-3 bëjnë 71 deputet për të fituar zgjedhjet. Në qoftë se do ecim tek ideja për të fituar 2-3 deputet më vete, janë tërsisht irrelevante në raport me atë që duhet për të fituar zgjedhjet në Shqipëri. Opozita nuk mund katandiset në interesat egocentriste, do thosha, të disa individëve, se u duket vetja do më të mëdhenjë se arë që qërë mjesë të pasyra tonë, unë jam kryeministër nesër dhe kjo zgjat me dekadat të radonë kuris shqiptarve, dhe për më tepër unë mendoj që opozita ka një detyrë shumë të madhe për t'i dhënë një frym tjetër shoqërisë shqiptare. Dhe këtë e kemi provuar që kemi ditur ta bëjmë mirë më parë, sidomos vitet 2001-2005, në kushte tërsisht të disfavorshme, kur kishte manipulim zgjedhjesh, kur kishte një mungesë funksionimi me faktorin ndërkombëtar, kur kishte shumë parti politike opozitare, kur kishte nevojë për hapje. Por duhet ta kthejmë sot në një kualitet tjetër. Pra duhet të kuptojmë që politika nuk është një autoritet i përhershëm, si autoritet moral po mund të jesh përherë, por si autoritet pushteti dhe qeverisës
ka një lloj tranzicioni për një secilin, ka dhe një mundësi që jepet në bazë të meritës dhe për atë që është gjenerata e re. Megjithatë, unë nuk po ju pyes nëse ju jeni optimist që kjo do të realizohet brenda 2025, sepse gjithë optimizmi juaj do të varet, mendoj unë, nga një gjendje apo situatë e vetë Partisë Demokratike. Doni apo nuk doni ju, të paktën deri tani partitë vogla nuk kanë krijuar asnjë problem, nuk kanë treguar as arrogancë, e kanë mbështetur Partinë Demokratike, kanë krijuar ura komunikimi, kanë bërë thirrje, kanë dhënë shanse. Por duket sikur kaosi brenda Partisë Demokratike është shumë i madh që kjo të ndodhë brenda, pra që në 2025 të shkohet me një federat apo me një opozit të bashkuar. Tani, a mendoni se pikë spari duhet ketë një regullim të brëndshëm, të ishëroj ato plagët e brëndshme vetë Partia Demokratike për të ndodhur kjo dhe shanset janë vërtet minimale për një opozit të bashkuar në 2025? Shiko, Anjola, Partia Demokratike dhe Partia Republikane kanë qenë dy partit ndryshme, por kanë qenë një. Që në fillim të opozitarizmit në vite 1990, në qeverisje e kështu me radhë. Dhe besoj që kemi qenë ndryshe, por kemi pasur të njëjtat qëllime dhe kemi funksionuar edhe në diferencat tona. Dhe kështu mendoj që është e mundshme të funksionojmë edhe në diferencat me subjektet e tjera politike. Unë nuk mendoj që mund të presim të shërohen marrëdhëniet e Partisë Demokratike, por duhet të shkrim një shërim të marrëdhënieve të opozitës me shoqërinë shqiptare. Dhe kush nuk do t'i bashkohet kësaj lloji marrëdhënie, padyshim që krijon një dëm shoqërisë shqiptare në radhë të parë. Prandaj them që ne kemi nisur një proces me federatën e opozitës, është i mirëpritur kushdo që mund të bjerë një element përmirësues të këtij procesi, në mënyrë që ne të dimë bashkohemi, se sot mora veshun që do të qenë një fanar ndryques në botë, do të thënë nga fjalimi dhe ndërgjyrimi i kryeministit dhe ka filluar na ketin atë botë sa mirë po ecim ne, dhe që kemi gabim që gjithë, por fillojmë ta kuptojmë një gabimin gjithë bashkë. Dhe unë mendoj që opozita ka nevojë që të kuptoj një gabim të madh që ka mes vetes, që ka vendosur në plan të parë. Po shumë mirë, shumë jo, jo, zoti Mediu, ju parimisht jeni krejtësisht korrekt, jeni shumë okay, po një pyetje kam unë. Për një ide të tillë, për një marrëveshje, me këtë diskutoni në Partinë Demokratike, me zotin Berisha, me Gazmend Bardhin, ku i ndani ju këto ide? Gazmend Bardhi, me Flamur, nuk e di, do me thënë aktualisht, kush është Partia Demokratike? E thoni do të kush është Partia Demokratike sot, kush e bën Partinë Demokratike funksionale, kush e drejton, kush i merë vendimet, kush i zbaton në teren? Për këtë kaos flasun. 12 subjekte politike opozitare janë pjesë e federatës opozitare. Por në ndoj që ka më shumë se kaqë, edhe te i zotit Basha, edhe zotit Shehu, që kryon një subjektri politik pa tjetër që duhet blersuar, edhe misma të ndryshme politike të reja, dhe unë vërtet e admiroj që të ketë lëvizje të ndryshme të reja politike, për që vinë në funksion pikrisht asaj që ne na intereson për të krijuar një opozitë fuqishme për të përballur me një sistem siç e themin të korruptuar, të inkriminuar, do të thonë që po korrupton gjithë botën dhe për çudi do të thënë edhe kjo politika opozitare që bëhet copa-copa nuk e di se ku i ka fije të korrupsionit apo mos vetë dijes politike. Pra, unë po ju them që ka nevojë për më shumë se sa që jemi. Do të jemi të gjithë bashkë, çdo faktor, biles individ, shtin gjitha skajet e Shqipërisë dhe me diasporën. Ndërsa për atë çka thoni juve se me kë unë ndërtoj marrëdhënie politike, unë kam pas marrëdhënie me zotin Berisha, kam pas marrëdhënie me zotin Basha. Jo, me kë keni aktualisht? Në kë flisni aktualisht? Flisni me Argita Maltezin, flisni ka shumë njerëz në PD-n dhe nuk dihet se me kë, do të thënë nuk kuptohet se kush nga kush drejtohet Partia Demokratike. Po lësh të ta them. Atëherë po ju them që un jam, do të thënë, në mënyrë të përjashtme me grupin parlamentar të Partisë Demokratike drejtuar nga zoti Bardhi. Po. Dhe shpresoj që të gjithë deputetët e opozitës, pavarësisht se mund të jenë grupe të ndryshme, të kenë një funksionim përbashkët për mënyrën e angazhimit në kuvendin e Shqipërisë. Të mos e shikojnë kuvendin e Shqipërisë si një mundësi për gjetur vend pune, një pjesë e opozitës. Nuk mund të kërkojmë ne të punësojmë te parlamenti i Edi Ramës, ne duhet të kërkojmë që të zgjidhen njerëzit më të mirë në një parlament që i shërben intereseve të Shqipërisë. Në qoftë se opozita do shkojë me idenë se kush do të zgjidhet, kërkoj një vend pune tek parlamenti nesër, se mos ngelet pa punë, ky është shkatrimi i opozitarizmit dhe i demokracisë shqiptare. Dhe nga ana tjetër unë mendoj që e gjithë kjo loja se kush është partia e tjerë e tjerë, është një lojë e cila do të në shkretë e pavlerë dhe ju dhe unë e dini shumë mirë se ku është pesha e Partisë Demokratike, apo jo, do në e dimatë.
por unë mendoj që pesha e demokratëve është bashkimi gjithë faktoret partijës demokratike. Se koha ka provuar që jashtë ndarë partija demokratike në kohë, dhe pastaj është bashkuar individ të cilët kanë pasi ndarje shumë të tela, armisore, personale, tjere tjere, janë bashkuar. Dhe në qoftë se këto konsiderohen si fraksionet të ndryshme, ti individve që kanë bindje të ndryshme, apo ku diun mos kuptime të ndryshme, por në qëllim për luftuar këtë të keqje që sot, unë mendoj që gjithë në rruga e komunikimi dhe nuk ka asnjë gjë që për ta shpiku në këtë rast. 17 parti politike kemi bashkuar ne në vitin 2001 dhe 2005. Ishte alianca... Po ka qënë tjetër situata jo. Zoti Mediu, sot ka një lider të Partisë Demokratike, më falni që u ndërpres, ka një lider të Partisë Demokratike i cili është në arrest shtëpie. Ndërkohë ka disa individ të cilët secili më vetësisht përpiqet të tregojë një ambicie të tijën të bëhet protagonist në atë protestën si aktiviteti vetëm politik i Partisë Demokratike për para bashkisë, ka pasur dhe përçarje mes tyre që është dukur dhe shfaqur edhe në kamera, mes mënyrës se kur do të hidhet Molotovi apo jo. Pra, ka disa pasoja izolimi i Berishës dhe për këtë bini dakord edhe ju, apo jo? Dhe... Prandaj po thema, Njola, që ka nevoj një tryezë permanente opozitare, ku çdo faktor politik... Për të cilën i pari që duhet bjerë dakord, duhet jetë Zoti Berisha, apo jo? Unë mendoj që ka rënë dakord, sepse Zoti Noka nuk vjen në tryezën e partive opozitare të federatës pa marë mirë kuptimin e Zoti Berisha, a Zoti Bardhi. Ajo që unë përkërkoj është zgjerohet më tepër se kaq. Dhe unë nuk mund të neglizhoj absolutisht rolin dhe faktorin Berisha, sepse do t'isha krejt naiv ose i pa drejt do thënë me atë që mendoj që duhet bërë. Absolutisht është faktori me rëndësishëm politike dhe elektoral i opozitës. Por mendoj që do thënë këtu nuk mund të flasim vetëm për një pjesë të opozitës, duhet të flasim për të në opozitës. Ne duhet kalojmë nga emrat, kalojmë tek qëllimet e shqiptarëve. Edhe me faktorin ndërkombëtare, nuk mund të flasim më për emrat, nuk mund të flasim më për problemi individual që ka Fatmir Mediu në një proces gjyqësor. Ne duhet të flasim për problemet që ka Shqipëria. Sot Shqipëria ka probleme të mëdha në shumë aspekte dhe kërcënimi më i madh që kanë shqiptarët, që është dhe kërcënimi sigurie, është krimi i organizuar dhe korrupsioni. Është pamundësia për shqiptarët të zgjidhin lira të ndershme. Çdo gjë në Shqipëri fillon edhe e ka të keqen e madhe pikërisht nga mungesa e procesit zgjedhor, nga përfshirja e grupeve kriminale në proces zgjedhor me intimidim, me kërcënim, me blerje votash, të cilët kërkojnë haraç nga qeveria dhe krijojnë marrëdhënie të tilla që kontrollojnë qeverisjen e vendit siç po ndodh. Prandaj ne duhet kërkojmë më parë si do të shkojmë në këtë proces zgjedhor, si do të përballemi me këtë lloj realiteti, si do garantojmë zgjedhje të lira të ndershme, si do ta formozojmë një koalicion me një brendim të caktuar dhe brenda këtij mozaiku çdo emër partie apo individi që ka vlerë në konkurim do të zëri peshën e vet. Dhe kjo ka ndodhur edhe në zgjedhjet e tjera. Shikoj Anjola, ne kemi pasur nga 2001-shi, 2005-a, 2009-a, 2013-a, 2021-shi koalicion elektoral. Dhe nuk kemi pasur vetëm logon e Partisë Demokratike apo udhëheqësin e Partisë Demokratike. Kemi pasur një logo të koalicionit. Pa dyshim që ka pasur një forcë të rejse koalicionit që ka qenë Partia Demokratike. Por që është jashtë në situatën që jemi, sa mund të bëhemi që se cili të rejgjë nga pak dhe për më tepër, ajo që kam shtruar është, ne si pjesa e vjetër e politikës, ka mundësi që të jemi kontributor në këtë bashkim opozitar, por ju dokumentuar se ku jemi nesër pozicionet e ministrit, kryeministrit dhe presidentit, pra mos shikojmë tek vendet që duhet kemi, po tek ajo që ofrojmë, dhe të vendosim pashtu në rreshtin e partërie të reja të kualifikuar brenda dhe jashtë Shqipërisë. Zoti Mediu, kur ju thoni që kërkojmë të zgjerohet, cilës forcë politike i drejtoni, kush nuk i është bashkuar kësaj thirrje? Dhe e dyta, ka rëndësi më shumë vullneti, do me thënë, shikoni ju vullneti, ju mund të shikoni për fajsimin e Partisë Demokratike me Flamur Nokën, apo edhe me Gazmend Bardhin, po a ka vullnet real për ta bërë këtë gjë? Shiko, vullneti këtyre njerëzve ju përmendët është i plotë. Mënyra e organizimit e funksionimit pa dyshim që ka problemet e veta. Por unë shikoj edhe pjesën e partive të reja, unë i përmenda Zotin Sheu, cilin e vlerësoj si deputet, por vlerësoj pashtu dhe Zotin Lapaj, pashtu dhe Nismën Thurja, dhe pyetja ime është e thjeshtë. Në qoftë se ndonjë nga këto subjekte do e fitonte e vetë me zgjedhjet për të bërë kryeministër, ku diun, një përfaqësues si Nismën Thurja, apo i Zotin Lapaj, apo ku diun,
Zoti Sheu, apo Basha, që ka kaq kohë që kërkon të bëhet kryeminist. Allah le ta bëjnë e ta realizojnë, por në qoftë se kjo nuk bëhet, dhe unë e ti besoj që bijem dakord që veç e veç kështu si qemi është krejt e pamundur, biles është absurde të pretendohet, atëre le të shikojmë të krijojmë një sistem gare, bashkimi sistem gare të brendshëm, dhe si pas peshës që fitohet, jepet dhe mandati për të qeverisur, do thënë me mirë kuptim, si që ndodhë normalisht, ose hajde të bashkojmi, dhe të shikojmë qofte në përmjet një sondimi, se kush janë figurat që duhet të drejtojnë politikën e opozitës, dhe si duhet qasemi të gjithë ne për të kontribuar që jetë japim vlerë edhe atyri që do qeverisin dhe atyri që do shkojnë në parlament. Ne nuk të shpikim rrotën, do në është një historie e cila është ndërtuar prej vitesh e vitesh në situata tila dhe në partitët njashme. Partia demokratike është antare partive popullore europiane. Partia republikane është antare partive konservatore europiane. Të dyja bashkë jemi antare të internacionales demokratike. Ka përvoja cila të ato i kanë përdorë me sukses në bashkimin opozitës, në leadershipin që drejton, në ato kandidatura që janë për kryeministër, për president dhe kështu me radhë. Pra, ti lëm çik më janë dëshirat tona duke i mbushur mendjen vetes, do të pajtur kanalin dia bëjmë opa. Çështja është shikojmë se si duhet ta kapërcejmë këtë ndek që është krijuar, duhet shikojmë si duhet bashkohemi, duhet shikojmë si ndërtojmë një platformë, duhet shikojmë të mos zgjidhim çështjen thjesht të logos Partisë Demokratike, se nuk është çështje gjyqësore, është çështje politike, por të një logo e koalicionit, të një brendim koalicionit, të një mesazhi të kuptueshëm për shqiptarët, të një platforme të thjeshtë dhe të kuptueshme për shqiptarët, në një moment shumë të vështirë të mungesë ekonomike, të krimit më të madh që ka ndodhur në qeverisjen socialiste që janë mbi 1 milion shqiptar që janë larguar, po ashtu të shkatërrimit familjes shqiptare, do e cila po tentohet në mënyrë të qartë nga rrymat majta që s'kan të bëjnë as me traditën, as me vlerësimin që kemi pasur për familjen dhe për historinë tonë. Pra ka shumë gjëra mbi të cilat mund bazohet e djatha shqiptare për ndërtuar një raport real, qoftë ekonomik, qoftë social, qoftë politik, qoftë për Shqipërinë, qoftë për rajonin, edhe në partneritet me partnerët tanë. Kush është ngërçi me partnerët?